Besimtarët ortodoks që në orët e parë të mëngjesit kanë mbushur katedralen Gjallëja e Krishtit në Tiranë për të festuar një prej ditëve më të shënuar në kalendarin kristian, lindjen e Krishtit. Në meshën e drejtuar nga kryepiskopi i Shqipërisë, Fort Lumturia e Anastasi, ky i fundit bëri thirrje për më shumë dashuri dhe shpresë tek të gjithë njerëzit. Dhe të shoqëria të kozmit. O Theos dhe nestile Perëndia nuk dërgoi ëngjëj për shpëtimin e botës, nuk mori formën e një krijese tjetër, por u bë njeri. Në këtë mënyrë theksoi qartazi vlerën e jetës së njeriu në vetvete dhe shfaqi shëndërinë e çdo qenie njerëzore. Por njëkohësisht, Ungjilli zbulon se Krishti erdhi për të lartësuar natyrën njerëzore, që të injektojë asaj jetë me bollëk. Pra e kremtja e sotme në të gjitha dimensionet dhe perspektivën e saj është mbi të gjitha e kremtja e jetës. Besimtarët e shumë të pranishëm në mesh, uronë edhe shpresonin për një vit më të mbarë për... Drejtuesit më të lartë të politikës kanë uruar gjithë besimtarët e krishterë për Krishtlindjet. Presidenti i Republikës Bojan Ishani, kryetari i Kuvendit Ilir Meta dhe kryeministri Edi Rama kanë vizituar kryepeshkopin Anastas Janullatos, duke dhënë edhe mesazhet e urimit për këtë ditë të shënuar në kalendarin e krishterë. Gëzuar mirësi për të gjithë besimtarët e krishterë, për gjithë shqiptarët dhe për gjithë besimtarët e Zotit kudo ku ata janë. Në këtë ditë të shënuar, dëshiroj të uroj më shumë paqe në shpirtrat tanë, më shumë qetësi në mendjet tona për shumë vjet. Uroj gëzuar Krishtlindjet të gjithëve. Është një festë e të gjithëve, si të gjitha festat e mëdha të besimeve fetare në vendin tonë. Dhe në ndërkohë përfitoj nga rasti që në vizoj kënaqësinë se në këtë ditë kur fryma e solidaritetit me më të dobët, fryma e solidaritetit me ata në nevojë, fryma e solidaritetit me gjithë ata që kërkojnë një rrugë shpresë kulmon. Në këtë ditë lindje dhe drite, rilindin dhe forcohen shpresat tona për një Shqipëri më të mirë, jo vetëm për veten tonë, por edhe për brezat që vinë, që natyrisht është edhe një ditë që na fton për të qenë më të bashkuar, më solidar, më të dashur me njëri tjetrin, për të punuar së bashku për këtë Shqipëri të cilën dëshirojnë të gjithë qytetarët. Edhe kryetari i Demokratëve Lulzim Basha zhvilloi një takim me kryepeshkopin Janullatos, ndërsa mëtej ka dhënë edhe mesazhin e urimit për gjithë besimtarët. Këtu nga Katedrala Ortodokse e qytetit Tiranës, dua t'ju uroj të gjithë besimtarëve ortodoks gëzuar Krishtlindjen. Këtë festë të dashurisë, të bukurisë, të vërtetës hyjnore dhe ky urim është për gjithë krishterët shqiptar, për çdo shqiptar, për çdo vatë shqiptare që të marrë bekimin e kësaj dite me një domethënie të madhe për të gjithë njerëzit anëmban botës.